Krisen keqë marrëdhënie që deputeti Partisë Socialiste sulmon hapur Tritan Lelin, kryebashkiak që vjen vërdall si turist dhe ndëron kostumet për ditë. Pas marrëdhënies së tensionuar që ka me Partinë Socialiste ndaj kryebashkiakut të Vlorës, Tritan Leli ka ardhur një reagim i fortë nga deputeti i ri socialist Ilir Metaj. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Metaj akuzon kryebashkiakun Leli nuk po bën asnjë punë për sezonin e ri turistik. Nuk e di kë pret Leli të vijë dhe të bëj punët e përditshme të bashkisë. Ai edhe mund të presë në fakt se kjo nuk e pengon të mbush Facebook-un me foto kostumesh që i ndërron për ditë. Problemi është që Vlora nuk pret. Sezoni turistik ka nisur, nuk pret bizneset që mezi presin sezonin, nuk presin. Vlora ka nevojë për turist, jo për kryetar bashkie, turist në qytetin e tij, shkruan deputeti Partisë Socialiste Metaj. Ja dhe postimi plot. Këto foto i bëra te plazhi i ri, plazhi i kryesor publik i Vlorës. Më sakt duhet thënë lungomare e re, sepse plazhi i bukur meror, investimi i qeverisë si pjesë e projektit fantastik të lungomares, tashmë nuk ekziston më. Kryetari i bashkisë Vlorë, në vend që të kaloj kohën në për aktivitete fasad, pas një vlerë, do të duhet të angazhohej në punë konkrete, sepse jemi brenda sezonit turistik veror tashmë dhe të paktën plazhet duhet të ishin të pastruar dhe të mirë mbajtur. Them të paktën plazhet, sepse rradha e punëve të mos bëra është e gjatë, nuk e di kë pret. Leli të vijë të bëj punët e përditshme të bashkisë. Ai edhe mund të presë në fakt se kjo nuk e pengon të mbush Facebook-un me foto kostumesh që ndron për ditë. Problemi është që Vlora nuk pret. Sezoni turistik ka nisur, nuk pret. Bizneset që mezi presin sezonin nuk presin. Vlora ka nevojë për turist, jo për kryetar bashkie turist në qytetin e tij.